Fatkesit prekin sërish të njëjtët persona. Bëhet fjalë për familjet rome që jetojnë në Shkoz, ku mëngjesin e së hënës është gjetur i vdekur një foshnjë 3 muajsh. Sipas banorëve të zonës, nëna e ka gjetur foshnjën të ngrirë në orën 3 të mëngjesit, teksa është zgjuar për ta kontrolluar. Kishte ndodhur një rast një vdekje, një fëmijë 3 muajsh, duke fjetur poshtë në tokë, domethënë bashkë me prindit, kishte ngrirë nga i ftohti në orën 3 të mëngjesit kishte vdekur. Ngrihet e jema për të parë fëmijën që nuk po qante, nuk po nitej për t'i dhënë gji. Në atë moment e shikon fëmijën që ishte i ngrirë dhe ishte çuar, kishte uluritur më të madhe, sepse siç është jashtë ftohtë është edhe brenda, pas një gjë me këto kushte jetojnë. Përpos fatkeqësisë së humbjes së një foshnje, përfaqësuesja e komunitetit shpreh se dhe autoritetet nuk i janë përgjigjur. Fëmia është tek morgu. Në mëngjes kemi marrë ambulancat në telefon, në moment që kam ardhur unë, ambulancat nuk na kanë ardhur fare në komunitet. Në atë moment kam marrë direkt policinë në telefon, rajoni numër 1 na është përgjigjur, ka ardhur direkt tek këtu në orën 5:30 të mëngjesit dhe ato janë përgjigjur deri në këtë moment që fillon ekspertizmat edhe këto gjëra të tjera. Por ky nuk është rasti i parë që humbjet një foshnje për shkak të ftohtit. Ky është rasti 5 që ndodh një ngjarje e tillë tek Romët e Shkozës. E Report TV ka ndjekur edhe 2 vite më parë të njëjtën situatë me të njëjtët protagonist, Romët. Më 19 dhjetor, një tjetër foshnjë i komunitetit rom u gjendi vdekur në mëngjes nga urën e Dajlanit në Durrës.